duke u rritur, kam zbuluar që jam një fan si ti, sepse i dëgjoja këngët, po thoja unë nuk para pëlqej këngëtar shqiptar. Po unë jam një fan si Çmendur i Albanit, dhe ai atë nuk e di. Por sot do ta shikoj se shiko sa veta janë. Dëgjova ca fjalë që mbas se është performancat e tij të fundit, uroj jo. Uroj të vazhdoj edhe të ekzistoj një motivi për vit që të na mbledhi. Motivi, dhurata, dua, ka pa fund të vjetrat, me Mirjamin, do me thënë, e kam shumë gjanë edhe si artist, sepse është shumë humble, asu si që duhet jenë në të vërtet. Më përqenë që karriera ti ka shënë gjithmonë, aktuale dhe pas skandale, e pastër si që shaji. Jam shumë e lumtur që koncert e tilla po realizohen në Shqipëri, jam shumë e lumtur për Albanin, që shoh kaq shumë njerëz që po kënaqen, inshallah shtohen të tilla evente në Shqipëri. Gjitha, nuk e ndaj dot. Po qen edhe fakti që ka arrit me mbledh 24.000 shqiptar bashk, edhe fakti që është bënë një stadium që është i mrekullueshëm. Edhe i uroj vetëm më të mirë dhe sukseset më të mirë edhe inshalla gjeni këngë që ta bëj edhe për Marcela Çibukën që është nusja ime. Një artist i jashtëzakonshëm, një artist që na frymëzon të gjithëve, sepse ka ditur me shumë art, me shumë përkushtim, me shumë punë, të dhuroj gjithçka nga zemra e tij, nga artistliku i tij. Jam shumë e lumtur që jam sonte këtu dhe jam shumë e lumtur që e shoh këtë stadium kaq plot për Alban Skënderaj. Sukses Alban, bravo. Alban Skënderaj, një koncert për gjithë shqiptarët, kudo që ndodhen. Në Albanin e dim çfarë artisti është, me çfarë vlerash, edhe çfarë muzike ndryshe sjell ai dhe sa koherent i rri gjithmonë atit vetë besimit artistik që ai ka. Unë uroj gjithmonë më të mirat. Besoj që sot do jetë një natë mrekullueshme edhe shpresoj që ta kalojmë shumë mirë. Alban Skënderaj, motiv, një nga artistët që duhet mbështetur, një nga ujit e pagët në Shqipëri, përpos gjullurdis muzikës që kemi thënë shumë muzik gjullurdis, shumë muzik boshe pa tekst, Alban është një nga artistët që ende mbetet. Albani është një artist, është vërtet një vlerë e shtuar në artin tonë. Më vjen mirë që e kam pasur për 2 vite rresh në X Factor, në jury, kemi punuar bashkë. Vetë suksesi i Albanit si artist ndër vite mbledh, sepse Errol Benja është plot, po e shijojmë të gjithë. Po unë nuk dua të flas për Albanin si artist, sepse vërtet domethënë dihen vlerat e tij. Po Albani është një njeri mrekullueshëm, e kam njohur shumë vite, edhe nga fillimi deri tani ai qëndron i njëjti me këmbën në tokë, është shumë i dashur, është njeri i mrekullueshëm dhe kjo një artist e bën të kompletuar, se nuk është vetëm thjesht këngëtar i mirë, ke shfanca. Kur je njeri, atëherë je artist. E kemi lënë një, ka shumë kohë. Po presim të dy.